Kjo video është ajo çfarë juve ju mungon të shihni ditën e sotshme. Romeo Veshaj duke ngar makinën ka treguar një moment mjaft epik që i ka ndodhur gjatë ditës së sotshme. Gjatë momentit që është duke kaluar, një traj ka penguar rrugën dhe ai duhej që ta ngrinte, por fakti që ishte në timon ka bërë që Heidi të zbresë nga makina dhe të hap atë. Keni parasysh trashë që vendosen në sheshkalimit e trenit, gjë të cilën tashmë Heidi Baci e ka bërë si një rojtare mjaft e mirë duke e ngritur dhe ulur atë. Ky moment nuk ka shpëtuar pa një video nga Romeo, i cili e ka postuar atë më njëherë në rrjetet sociale.